friends, welcome back and happy Tuesday. Today it's November 11 and we started another video edhe tani për Christmas, për winter time. Shiko dhe pa humbur kohë po fillojmë. Okay. Another video, another decor, more decor, edhe more. Shiko, it's new. Që tash do t'i tregoj, është e kom marrë, shiko se sa i bukur, me snow, me snowman, reindeer, candy, tree, present, shiko se sa bukur, edhe vazhdojnë kështu kolore të bukura, të mira, fantastike në gjithë këtë këtu, shiko se sa mirë po rrin, sa fantastike po duket kështu. Wow, it's new! Edhe conversion, edhe tani po të tregoj diçka. Kemi bërë change, kemi new decor, kemi bërë decor another, edhe kështu që pa humbur kohë po vazhdojmë e të shohim. Ue, ja ku jam këtu, jam tek parku që shkojmë gjithmonë, si vjet ka ndodhur diçka dhe nuk është pastruar, edhe unë dua t'ju tregoj këtë katrahur të gjithëve këtu, të cilën është katastrofë. Të gjitha gjethet sa kanë ra, akoma nuk i ka pastru askush, kështu që kemi edhe shoqërinë këtë, një zugu, edhe të shohim, tash do t'ju tregoj parkun e gjetheve. Taman është bërë parku i gjetheve. Shiko, kjo është një mo katrahur e vërtet, një askush nuk ka pastruar gjethet. Shiko, gjethet e kanë marrë gjithandej dhe janë zhveshur këto të gjitha, kështu që shiko, është një katastrofë e vërtet. Shiko këtu, mama mia. Shiko kjo këtu sa e madhe. Shiko ngjyrat. Mund t'i vendosim edhe t'i bëjmë edhe ngjyrat, ma. Edhe qëto. Qështu. Mama mia. Të bëjmë qështu. Shiko. Sa fantastik. Edhe që kjo qëto. Ma. Qështu. Shikoj gjethet, llojet e gjetheve. Ne kemi gjethe këtu shumë, shumë, shumë. Shiko. Edhe kjo këtu. Mama mia. Shiko. Gjethe, gjethe, gjithandej janë lagë për shkak se është raining today. Edhe mama mia, shiko se sa e madhe. Wow. Shiko pllumat. Pllumat po kërkojnë ndihmë për shkak se nuk i ka qitë askush për t'i ngrënë. Dhe ja ku janë. Tiki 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 tiki. Shiko kjo uji pa ka këtë. Por që kjo është e vër... Ma, qëto e kom do, e kom unë. Shiko se si po duken pëllumbat në... Wow! Wow! Shiko se sa e madhe! Mama mia! Ma! Shiko se sa e madhe! Shiko! Wow! Është një... Wow! Edhe... Shiko se çfarë lloje të gjetheve. Kemi këtu ngjyra të ndryshme nga kjo pema këtu. Wow, që kjo e bukur. Mama mia. Shiko. Wow, wow. Po guxoj ma... Wow! Wow! Ne hy mrenda gjithëve himë këtu krejt. Shiko. Shiko, ka edhe tjera. Oh. Ti këpuse, Shiko se sa interesant. Se gjitha ndika, gjithë orange. Orange. Shiko. Gjithandej, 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 gjithë. Dhe është shumë interesante. Shiko. Qëtu. Edhe që kështu orange. Shiko llojet. E gjithëve. Mamma mia, që orange. Edhe më orange. Ja, kanë me rënë tu. Shiko, edhe kjo akoma është kjo, shiko me lëshu, kjo këtu, kjo vetëm i ka përfundu pothuajse këto dyja thit, ato kanë përfundu krejt dhe qaja që atje kanë mbet. Shiko, kjo është një katastrofë e vërtet e gjithëve. Shiko n'ujë. Okej. Është shumë interesant. Ma, këtu janë të lagura. Shumë, ma shumë të bukura. Forma të ndryshme. Shiko. Ma. Shiko, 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 shiko. Kej, shiko, është edhe ret. Ok, na kemi, nuk kemi asgjë këtu. Edhe po ikim. Shiko edhe kjo këtu po bjen. Të vogla. Edhe kjo akoma nuk është. Ok. Shiko se si i kanë rrëzuar këto të gjitha. Është një shumë e madhe. Një vend ku të ndërtohet një another palace, pallat. Si ka kjo street tjetër. Wow. Qa ka mbetur pa rrëzuar atë? Shiko, bredhat. Mo, edhe këtu ma të vogla. Asha. Ui. Shiko. Shiko se e bukur. Mm. Të mira. Mama mia. Sa e bukur. Mm. Çka janë këto? Shiko, vendosën ditë. Mm. Që i ka provat. Ok, pjatat. Edhe kjo, edhe kjo. Edhe këtu big. Që kjo e bukur koka. Ty e gjysë. Pjatë e bukur. Shiko kanë ardhë këto bukura, shiko mu që kjo më pëlqen shumë bukurin këto. Hmm. Shiko dekoret pi kanë lënë këto, lulet, rem. Wow, taman beri i bukur. Shiko, këtu kështu edhe këtu kështu. Ja ku janë. Këto. Ma, qëto që janë ashtu që i qesin ka 1.30. Ja ku kanë ardhën zbukurimet e ndryshme 90, 90, 80, 90 cent. Shiko të bukura Christmas. Wej, qyri bredhat. Tree kanë qitë. Ua, që ke bardha. Shiko. Bredhat. Big. Qyre, qyre. Qfar bredhe. Që ke interesant. Ue, qka i gjithi i pregatitur. Shiko, këtu, mama mia, sa e bukur. Ja ku janë këto të bardhat, nga 4 euro. Wow. Shiko, ja këtu ka edhe gjësi tjetër, edhe qështu, shiko, white, këtu farë dekoracionet, nga 3 euro, me të bardhë, kështët, edhe këndi me të kuqe, edhe me, ma, shiko, O, po, shiko sa bukur. Shiko me ngjyra ngjyra. Një gjys. Ma, sa bukur. Shiko. Shiko, krejt për... Ma, shumë interesant. Shiko, shirita me topin e vet. Ma, nuk pas na pani qështu. Edhe me drita. Shiko. Kjo këtu. Shiko kjo këtu. Edhe kjo këtu. Po, edhe kësi tjetër. Ma. Shiko, garland. Mama mia. Shiko, kjo white. Ma. Shiko këtu ma të mdhaja. Mo. Shiko. Shiko topat akoma nuk i kam vendosur mirë. Shiko që sa interesant, nuk e kam brenda. Oh, që sa interesant. Këto interesant të bukura. Edhe qëto janë interesant. Edhe ne si e ju kom tregu, ka një 73. Shiko. Shiko edhe që kjo bredhat e vogël qëto. Shiko. Çfarë bredhe, çfarë ngjyra. Që kjo po më pëlqen për stepër me shumë, shumë e mirë, po shumë e shtrejtë. 7 euro. E qëto janë bredhat e bardhme, qëto? Shumë po... Shiko... Shiko, kjo me gold. Shiko zajt. Oh my God. Zajt. Oh. Ue, ja ku jemi këtu edhe we back in home. Ishim te parku atje, ishim atje, pam se si do të bëhet një another një pallat tjetër aty të shohim se si e kemi dhe tani po fillojmë me dekorin, do t'ju tregoj një dekor që kemi edhe si e kemi bërë, kështu që ma ma ma, pa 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 pa. This is a new decor, gnome. Shiko sa e mirë, sa e bukur, kjo që ka qenë atje te Jysk, 150 euro, edhe e kom marrë, shiko se sa e bukur, sa e mirë, fantastik, edhe we kemi bërë change here, shiko e kemi bu gnome area këtu this year, edhe shiko se sa bukur po duket, në hundi, me Qështu, shiko, e kom vendos edhe këto këtu, e kom vendos kështu, shiko, këtu e kemi bërë bredhat këtu, të cilët janë shumë bukur me qëto qëtu, edhe unë qëto pe e vendosi qëtu. Qështu, Edhe qëto e kom marrë nga atje, e kom vendos këtu qështu, edhe u bo një gnome area, gnome, Santa Claus, edhe ja ku jam. Me këto të bardhën e kam largu ato red, edhe bukur. Shiko edhe qëtu tek dera se si i kam bo, i kam vendos këtu lullet këtu, ma, fantastike po duket edhe këto kjo, këto kështu që qëto qëtu qështut me qëto qështut, okej. Okay, today I e kom ndreq edhe new tree këtu, shiko se sa bukur, fantastike këtu. Këtu do të bëhet gjitha me white, me another tree big këtu, edhe sun, snowman, por kësaj radhe, just for moment, unë i kam vendosur këtu dy snowman këtu, këtu, edhe këtu, edhe i kam vendosur këtu topat këtu të cilat janë, shiko, edhe dekorin qështu, edhe bredhin. This year është edhe kjo fjongo të cilat janë në trend, edhe ja ku vendos këtë fjongo këtu, dhe ja ku është kështu. Pastaj another day, we decorated to another tree, white, edhe me këtu këtu, me snowman, edhe kështu. Unë e kam vendosur qëto qëtu edhe qëto qëtu për momentin, qështut edhe qështut. Ja, në banjo this year, unë e kam vendosur këto edhe kom bu change me këto white këtu, dhe shiko se sa bukur për në sa fantastike qështut, mirë shumë. E kam vendosur edhe që Santa Claus këtu dhe another decor. Another Santa Claus, another snowman këtu, edhe unë qëto po du me vendos qështut, okej, edhe qëto e kom marrë qështu, shiko se sa bukur, sa fantastike e mirë, edhe kom lon qëtu me qëto qëtu, but another Santa Claus, unë e pe vendosi qëtu, qështu, qëtu, qëtu, qështut, yes, edhe ja ku është kjo red këtu, cilën është fantastike bukur edhe është bërë këtu. Por që kjo për shumë bukur. Banjo, it's ready! Another something decor in my parents' room. E unë i kom vendos edhe qëto snow këtu, shiko, këtu another, edhe e treta këtu, dhe this year edhe këtu janë me snow, shiko sa bukur, sa mirë dhe po rrin këtu dhe kjo është fantastike për im bukur kështut. Ok, tani jemi në salon edhe po du me tregu që të bredhë të cilët ja kom vendosën këtu edhe topat edhe vetëm qëto e kom lon, ato reindeer të që ke ato të gjitha i kam larguar, vetëm e kam bërë me të kuqe kështu, diçka çka do të bëhet edhe big tree, do më thonë qështut edhe shiko me fjongo. Do më thonë fjongo këtu, fjongo këtu dhe dy topa, pastaj këtu anash edhe këtu. Kështu. Okej, te salloni këtu tani kemi dekoruar, do më thonë kemi vendosur qëto që të kuqën që me qëto vetëm e kemi pas ka një kohë të gjatë pi oktober, e kemi vendos këtu këtë reindeer edhe këtë snowman këtu, qëtu janë dritat, nuk e di a pishini dritat, por natën, tonight, do t'ju tregoj kështu. Qëtu e kom bo change, ishte mbram qështu dhe shiko, sa bukur, sa mirë, qështu, edhe kom vendosur edhe këta për shkak se ma bukur, ma mirë po duket dhe ma big e madhe, edhe janë të bukura shumë fantastike. Qështu, edhe natën pastaj e dhezim edhe qirion, edhe qëtu kam new decor here, shiko, unë i kam ble këtu shtëpiat këtu fantastike, të bukura dhe shumë, shumë të mira, shiko se sa të bukura janë kështu, dhe i kam vendosur për this year këtu, edhe këtu snowman që i kemi pasur kështu edhe që të bredha, po që kjo nuk po më pëlqen, maybe me marrë në një më të madh qështu edhe green, green për shkak se natën, in a night nuk po duken këtu dhe që kjo pi dritave këtu dhe që kjo është këtu edhe qëtu, që another house këtu. Edhe shiko sa të bukura, sa të mira shtëpiat e kështu. T'ju tregoj edhe natën, night, se si duket vetëm me drita bukur mirë dhe kështu. Hamburger. Shiko, kanë fillu mi rregullu balkonit for Christmas time edhe shiko se sa bukur sa mirë i ka vendosën në balkon edhe e po dukën bukur mirë shumë. Shiko se sa super, yeah! Time for dritat edhe relaxing. Oj, shiko se si është mbrëmja raining edhe gjithandi fall po vazhdon me pemët dhe qytetin. Okej. Shiko se ça është bërë nga pemët këtu. Mm. E gjithë vendi është me gjethe. Qyteti është në raining day. Fall time. Shiko. Shiko. Kjo se si po bën dritë. Po nuk po m'ishe me dhes qërion në këto. Kështu u dëgj kjo edhe kjo këtu. Por, ka e bukur. Sa e bukur këtu këtu kështu. Unë dua t'ju tregoj tani natën se si duken. Shiko se sa bukur, kështu diçka po planifikoj edhe big tree me bë. Shiko se sa bukur, kjo vetëm me të kuqe edhe me këto fjongo dhe po duket fantastike. Shumë shumë bukur. Dhe dritat, shiko se si po duken. Ma, këto janë drita me ngjyra ngjyra. Sa ngjyra të bukura, ma tepër e gjelbërta po dominon, shkak se ka ma tepër edhe shiko këtu, kështu edhe kjo këtu me këtë të kuqen, si dhe shiko te televizori, tani kom vendos këtu si ti, shiko se sa bukur dhe po du m'ju tregu se si po duken natën, wow, shumë bukur. Dritat kështu të gjitha kanë hyrë edhe kjo këtu, shiko se sa bukur po duket. Ue. Dhe këtu. Bukur po duket. Shumë fantastike. Yeah, shumë jam i kënaqur. Si kam këtu, shpresoj që do t'i blej edhe të tjera, shiko edhe kjo këtu. Unë këtu i kam vendos në këtë pjesën kështu për ma nalt pak edhe kështu. Qëto do ndoshta mi qitë me ndonjë të gjelbërt që thash, po kështu shiko se sa bukur tani po duket me këtë pamjen këtu. Edhe kështu. Pra, kështu. Këndej këtu dhe qirion ta ndezim. Okay, ta ndezim qirion. Ua. Edhe qirio. Ja tani ku bo. Edhe kjo. Dhe qirio këtu. Të të duken bukur. Ka fillu atmosferë. Bukur e mirë. Fantastike. Dhe pastaj vjen edhe Big Tree këtu. Dhe të e shohim pastaj çfarë atmosfere bëhet. Kështu të pra. Jam pra tani këtu. Atmosfera është ndryshu, është bërë me të gjelbërt me ngjyra të tjera. Po ha chipsa. Smoky. Më tri lloja. Më të holla. Kështu që po shikon televizor, po shikoj telefon, edhe atmosfera. A, na ka mbet vetëm edhe përfundimi. Okej, kjo pra është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video të cilën kemi përgatit sot me të 11-in. Gjithë ju që pëlqen video mia bëni like, bëni subscribe për më pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.